Përdhone na ka. Ha? Ta është një smetje me thot pus, pus, pus. S'më shumë as më mirë vesh në mërdhiti. Me na po, kur të nolet rryma, s'ka nevojë me dhejt llomën heq, veç veç llojnë dhamt. Po, a? E, për me ma lshu njoni, ma kanë lshu njoni, na jem po të kallzoj. Ha. Erë po vjen njoni, ma pronën, i gat 2 metra, vup, goja qele kish met, sa resë do kati krejt dhamt. Ha. A, thash, e hangër. Pe marrë edhe pe shty ka dole, thash që to lem na mu, e kum çu mas kamerave atje, pe thirri vllai, me thash njëse shpinë. Se u kry puna. Ti kom hyp me dy gojt, ja kom qitë një një minil kamerës me dy gojt ndros zykshit. Ha. Ti kom hima të matë congla, fapi, fapi, fap, këtë dhamt ja kom zërë. Te musha gjepin, thash shefit, a më shumë herë, tha pu, e drejt të argjentori, thash që. Ha. Thash këtë pare me mi dhonë. Kur i qitin flok, tha vallahi, tha s'janë dukat. Qysh be s'janë dukat, jo po, jo, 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 s'janë, tha s'janë. Tha qoj pas kasarin. E, thash, pas ka zotin, pas ku me këqyrë, thash, bash, ku shumë qaj njeri? Shkova atë në kapel, pja nxjerrë e ftimit, kur pe këqyri, Ramadan veshe se la vushtre. Thash, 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 ku qaj ma kanë quna e, na me të pja. Ja ke zari qaj. Pa këtë ka bashkëtore për dek, ti që shehoj. Mirë. Mirë. Si pas feje, a ka njerëz të meqëm në Kosovë? Ko na jem, po halo s'um ka rastis me nejt me ta. Jo, a? Jo. E budallej, a ka hec? A psa, normal po të dukna? Jo, mirë, kjo.